ne do të kalojmë një tjetër çështje. Sot shqyrtohet edhe kërkesa opozitës për anulimin e votimit në kuvend të datës 7 mars. Pra pritet të mlidhet edhe sekretariati i etikës në lidhje të drejtë për drejtë. Kam kolegen Fiorella Beleshi për të na dhënë më shumë detajet. Përshëndet Fiorella, çfarë pritet të ndodhë sot në sekretariatin e etikës? Në 11:30 në kryesinë e kuvendit, sekretariati etikës dhe votimet me 5 anëtar, 3 nga ana e Partisë Socialiste dhe 2 të opozitës, do të shqyrtojnë kërkesën e kreut të grupit parlamentar Demokrat Gazmend Bardhi për të anuluar votimin dhe për ta bërë të pavleshëm të seancës të 7 marsit. Kujtojmë që në këtë seancë ka qenë ende opozita në protestë, nuk ishte akoma marrëveshja politike, ndërkohë që deputetët e opozitës protestonin, Partia Socialiste votonte 5 projekte të cilat ishin në rendin e ditës. Seanca plenare nuk drejtohej nga zonja Lindita Nikolla, por nga nën kryetaria e kuvendit, socialistja tjetër Ermonela Felaj, e cila në momentin që ka kërkuar të bëhet dhe prezenca për votimin, ajo ka numëruar 68 deputet për të nisur dhe procesin e votimit, ku si pas rregullorës thua që në momentin që nis procesi i votimit, duhet të jenë minimalisht 71 deputet për të pasur kuorum, pavarësisht kësaj, zonja Felaj ka nisur, ka vijuar duke mos e ndalur edhe procesin e votimit, duke votuar 5 projektlishit, ku një prej tyre më i rëndësishëm ka qenë dhe zgjatja e afatit për investime strategjike, të cilat socialistët me këto votime e kanë zgjatur këto afatin e investime strategjike deri në fund të 80-torit të këtij viti. Por, pavarësisht të gjithë e curisë punës nga ana e socialistëve, ka qenë zoti Bardhi, cili disa herë ka kërkuar, që me datën 7 mars, por edhe në ditët tjera ka kërkuar anulimin e këtij votimi, duke për ta bërë të pavlefshëm, por mbetet për të parë cilët do të jetë qëndrimi i Partisë Socialiste në këtë sekretariat ku ka dhe shumicën e votave që më pas të shkojnë në seancë plenare nëse do të merret një votim. Ajo se çfarë duhet të themi në momentin që ka ndodhur gjithë procesi i votimit, a dy sinin ka komunikuar edhe me zonjën Felaj, ajo e ka arsyetuar vendimin e saj që ishin të pranishëm edhe deputetët e opozitës pavarësisht se nuk morën pjesë në votim. Por nga ana tjetër në komunikimin që kemi pasur edhe me deputetë të vjetër të Partisë Socialiste, të cilët nuk është kyllës zonë i partë të cilët marrin pjesë, ka deklaruar që kjo nuk ka ndodhur ndonjëherë, që në momentin që zonja Felaj tha që ka 68 deputet të pranishëm, do duhet të ndalonte dhe të niste të kërkonte që të bëshin 71 deputet të pranishëm për të nisur votimin dhe më pas të vijonte edhe me këtë proces. Duke që socialistët ende nuk e kanë një vendim, të paktën nga komunikimi që kemi patur edhe ditën e sotme, vullneti i tyre është për të mos e anuluar dhe për të mos rënë mos kundështuar edhe një nga vendimi që ka marrur vetë njëra prej tyre nën kryetaria e kuvendit në këtë rast zonja Ermonela Felaj, por të presim edhe vendimin e sekretariatit të etikës dhe votimit, i cili është me dyert të mbyllura në përfundim të saj pas diskutimeve që të dalin dhe me një përfundim për sa përket kërkesës së zotit Gazmend Bardhi për të pezulluar dhe për të bërë të pavleshëm seancën votimin e seancën e 7 marsit. Faleminderit Fiorella për detajet që përcollet, shohim se çfarë do të rezultojë nga kjo mbledhje.